Problemi është që me fjalën e tij të djeshme, Bideni vërtet si një burr shteti foli që duhet të ketë një maturin në politikën amerikane. Dhuna nuk mund të quhet dhe të influencojë në sistemet politike dhe në jetën politike, dhe kjo është diçka që e çon politikën amerikane drejt një konsensusi dhe drejt qendrës. Deri tani ka qenë tepër e polarizuar, duhet të them një fakt që nga dy anët kanë qenë tentativa për të ushtruar dhunë. Për shembull, në maj të këtij viti, FBI ka evidentuar një individ i cili kërkoi të vinte në Atlanta dhe të bënte një vrasje masive të zezakëve kundër të amerikanëve të zi, të cilët të krijonte një luftë raciste përpara zgjedhjeve dhe për të treguar supermacinë e racës së bardhë. Të gjitha këto kemi edhe dy ish president të vrarë amerikan, atentate pa fund, pothuajse shumë president janë përballur me. Por unë mendoj që e gjithë kjo gjë që ndodhi, gjithë kjo retorik prodhoi diçka, që Trumpi po të di, shtypi amerikan sot thotë që nëse Trumpi di dhe kthehet drejt normalitetit, i bën thirrje dhe fal, ashtu si Reagan i u kthye popullit të tij duke falur atentatorin dhe duke thënë që Amerika kërkon të gjithë neve, prandaj ne duhet jemi të bashkuar, do të mbetet një monument që do të respektohet gjatë gjithë kohës. Varet tani nga veprimi i Trumpit. Po. Dhe amerikanët thonë që Trumpi ka punë me Trumpin, nuk ka punë me opozitën, sepse ai është i miri vetes ose i keq vetes. Varet se si do ta shfrytëzojë këtë rast, si do të jetë fjalimi i tij në asamblenë e përgjithshme, po ai është tani kandidati i favorizuar. I pa diskutuar, po. I pa diskutuash, me përjashtim të një rasti kur Partia Demokratike mund të ndryshoj kalin e betejës. Po gjithsesi duket tepër vonë tani apo jo? Jo, ka kohë për arsye se jo, duket tepër vonë që të jetë dikush që ta sfidoj bindshëm zotin Trump, të paktën nga sondazhet që vijnë nga mediat amerikane. Jo, ju keni drejt, nuk është bindshëm ta sfidoj, por në sondazhet e fundit që janë bërë në shtypin amerikan, edhe kandidatët, guvernator tepër talentuar demokrat, që dihet ai që është sidomos i Kalifornisë dhe një grup guvernatorësh të tjerë, nuk janë me distancë tepër të madhe, me 10 pikë janë me Trumpin. Edhe se s'kemi shumë gjë më sapo, po. 4 pikë. Po, domethënë me një propagandë dhe me një sponsorship të fortë të Partisë Demokratike mund të bëhen edhe lëvizje të tilla të fuqishme dhe çdo gjë mund të jetë mund të ndodhë. Mirë. Mund të ndodhë. Mirë, zoti Nesho, faleminderit. Shumë kënaqësi që të kisha në Studio Live. Faleminderit. Faleminderit ju.